Ky emision mbështetet nga Pas 4 muajsh u rikthyen përsëri. Periudha karantinës dhe pandemisë bëri që një periudhë maraklite kjerëve të mos i bëjnë takimet e zakonshme. Siç ndodh gjithmonë, veturat ishin secila me veçantë tjetra. Të tila kishte plot, e me to ishin shumë të pasionuar që u bën bashkë këtu në pikën e derivateve shëllë në Slatin. Stafi komunitetit më të madh të veturave maraklit të kjerëve, po për kujdesi që gjithçka të shkonte siç duaj. Përveç veturave, nuk munguan as ata me motora. Fitim Reqepi erdhi nga Zvizra që të jetë pjesë e këtij eventi. Ka mungu, bolla ka mungu, se kështu po shiju në Kedner me veti, atmosferi se cilën për kalëgja pa kirën në vetë, shka ko, te ko, jo, në i bandash jo që e kalëshu, ko që me prezentu pa kirën, me ato mundësit e veta, e kështu është dignasi i modhe. Dikush me motor e dikush me vetur, por numri pjesëmarrësve ishte shumë i madhë. Edhe Fidan Lekaj erdhi në këtë takim nga Zvicra. Ekstrem, se jëmë ku një vjetë u mojtë në Zvicër, u mojtë me 26 qeshorë, a 27 nuk e di, e pej që atë e zhë mua asë një miting si më kunë, e të përsi për pas marë e kli kjerë dhe kom qefë, përshka qefë kjerë, një kjerë, se lash pa onë. Pjesë e kësaj ngjarje ishin edhe shumë të pasionuar të veturave nga Shkupi. Po, na për mitingën e maraklit kjereve që e kanë organizu këtë manifestim apo miting si thoni ju, gjithmonë kena pas qef me marrë pjesë na Shkupjant, sidomos në të Maqedonisë. Sa ma shpesh mitingje me pasën, sa ma shpesh më shushnu njëni tjetrin, më njoftu me kjere treja, më njoftu se qka du të më bohe, qysh më bohe, me njoftu njerëzit që shduhet, të me thonë ku të shkojsh me pas derën të qelë, e tanë tjera, të me thonë me zbukuru manifestimin e kjereve. Show ishte prezent në çdo moment. E antarët e grupit, maraklit kjereve patën në rastin që të pajisen me kartelat të lojalitetit. Ndërsa, takimet e tila u kishin mungua shumë. Këngët e maratlive kemi njek non-stop, po që shumë vjetë që bojmë shumë shpesh që në ledhia, po nga ka pendru pandemija pak edhe nga ka kushtu një kod bakë pa dalë pa unirë, edhe kjo hera parë mas pandemijës edhe një farë entuziasmi që si një kanë për një kod bakë këtu e kemi një farë atmosferë shumë të mirë. Mitingat nga kanë mungu të e mose, në mojnë organizimi sot ka qenë fantastik. Një prej mitinga më të mirë që ka mujtë më mojtë të të shëllit. Jam i knaqën që jam konë prezent me etrat të gjarës teme. Administratori grupit, Berca Kishi, shpeson që së shpejtit të kthehemi në normalitet total dhe ndjenjat e tila të jenë më të shpeshta. Ndërsa, Ca Kishi premton që edhe këtë vetë do të ndërua diaspora.
Tash është kohë një kohë, fiks që 4 muaj, që nuk ka pas meeting, dhe kërkesat e antarëve na kanë shtyrë që me bëna këtë sot, këtë meeting. Pa dyshim që diaspora meeting është bërë si traditë të na, këtu në Kosovë, dhe vetëm jemi të këshyllë masat cilat po merën bazë bashkimit e Europian, apo lejohen me ardha, apo pëndalohen, apo të qyqen punët dhe ka me pas pa dyshim një ndër meetinget ma të gjigante që ka me konë këtë vit, ka me konë diaspora meetinget.